Falënderimi takon Allahu Dhul Gjelali cilë në khabë prej dinit islam i cili vetëm është i pranum të Allahu Dhul Gjelali salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem bi familin e tina bi shokët e tina dhe bi gjitha ata të cilët e pasojnë këtë din të këtërët në ditën e gjikimit ne pra jemi duke spjegue fikun islam e sidomos dhe thot fikun hanefi pasi që spjegum dhe thot për reglat e pasatis kemi fillu dhe thot spjegojna për punën e namazit Në punë namazit spjegum dhe thot disa ajete dhe disa hadithe Sot inshallah do të vazhdojna për disa gjona tjera të cilat janë dyshim në mesin e muslimanve Ka disa njerëz të cilat mendojnë se Allahu Dhul Gjelal punën e namazit nuk e ka përmend në Kur'an E ka përmend dhe thot vetë si urdhën ama si vakti dhe thot nuk i ka përmend Pra ta syrë dhe thot ki djetari transmiton një hadith prej Nafi ibn Erzak prej Ibn Abbasit radiallahu anhu i cili ka thonë pes namazet në Kur'an cilat janë ka thonë mas pari her Allahu Dhul Gjelali ka përmen Kur'an e ka thonë fe subhanallahi hine të mësun i lartësuar kohat Allahu Dhul Gjelali kur dhe thonë që atëherë kur bjeni me fletë apo kur i kryni punët Ka për qëllim qka? Ka për qëllim dhe thot namazin e akshamit. E masën e vazhdojnë Allahu Dhul Gjelal pashtu në këtë surë thot Wahine të spihun Pashtu i lartësuar koftë Allahu Dhul Gjelal që tëre kur ngriheni Ka për qëllim dhe thot namazin e sabahit. Pastaj ka lexuar jetën kuranor në të cilën thot Allahu Dhul Gjelal Walahu alhamdu fis samawati wal ardi ashiya Falderimi të akonë Allahu Dhul Gjelal I cili ashtë të thotë në tokët në qijel Wa ashijen Ka për qëllim të thotë namazin e ikindis Wa hine të dhëhirun Koment i këtina ajeti shka ashtë Ka për qëllim të thotë namazin e drekës Edhe pastaj ka lexu ajetin kuranor në të cilën thotë Wa min ba'di salatil isha'i thelathet u avratin lekum pas namazit djacis dhe thot i keni tre kohna në të cilat dhe thot ju mundeni me uliru kjo është dhe thot të surën nur ajeti 58 pashtu bat rivajet prej Hasanit se Allahu Dhul Gjelal në fjallu u akim salatet tarafe in nehari në këtë ajet kuranor thot falni namazin në dy skajet e ditës ka për qëllim dhe thot qka namazin e sabahit edhe ka për qëllim dhe thot namazin e drekës edhe tikindis wa zulefa min al-layl edhe një pjesë natës ka për qëllim dhe thot namazin e akshamit edhe namazin e acis ashtu që mas mirti fjallë të Allahu Dhul Gjelali dhe komentin e tineve din me redon sahabet ndërto thash Ibn Abbasi radiallahu anhu i cili akon komentatori numër një i Kuranit mas dekës për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam e këtë hadith të të këtë djetar po e merë prej Ibn Abbasit për mi tragua se në cilat venet në Kuran Allahu Dhul Gjelal i ka përmenën vaktet të namaz namaz jo vlezën qashë shumë shka ashtë me rëndësi sa që na për disa hadithe ka ardhën për me ban damjen mes muslimanve dhe jo muslimanve dhe të qashë shumë shka ashtë me rëndësi sa që të thot në për disa hadithe ka arë për me bon damjen mes muslimanve dhe jo muslimanve po transmitohet një hadith për Abdullah ibn Burejde an ebi i cili po bandër vajt për babës vet i cili e ka ndëgju për Ameri sallallahu aleyhi vësallem duke thon inë lë ahde ledhi bejnëna wa bejnëhum as salah femen të rakaha fe kad kefer thot besën për të cilën besë do të të folëm ne, se qaj i cili e falë namazin e ka besën për Allahot ama qaj shka nuk ka namaz me dashtë Allahi me dëruë dhe non, me dashtë me a falë, a falë e kjo besë qka e kemi do të të me Allahin qka është ajo shka në dalën do të të neve edhe ata do të të apuna e namazin pastaj po vazhdojnë hadithi për Amiri sallallahu aleyhi sallam për të të femen të rekeha fe kad kefer e qaj i cili e len namazin i ka bo kufr Allahut Allahu në rujtë dhe thot pëjtën
El Ahd, dhe thot që ta i ke, po e spigon që të fjallën El Ahd, apo Shqip me përkëthi, dhe thot Bes, apo Premtim, thot El Amel, El Ledi e Khadallahu Ta'ala Alehi El Ahd, thot ashtë puna të cilën Allahu Dhul Gjelal e ka morë besën për juve. Me fjallë tjera të thot, qka ashtë besa të namazin, ashtë falja e tina. Qa i shka e falë, e ma në besën. Qa i shka nuk e falë, besën se ka mojtë. Wal mithaq min al muslimin, ndërsa premtimi është prej kujna, është prej besimtare. Thot vëkat baje an nëbiju sallallahu aleyhi wasallam ashabehu ala salavat. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam kër ka mor besën prej shokve të vetë apo prej sahabve, për çka e ka mor besën? E ka mor besën se kanë me falën namazin. Dhe thot, kur kanë ardhë njerëzit për me pranu islamin të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ja kanë ardhë besën që pisodit janë musliman, për çfarë punë janë besatue? Janë besatue që pisodit ma në namaz kena me falë. Dhe thot, jemi musliman edhe namaz kena me falë. Wa dhalike min ahdillahi ta'ala. E kjo dhe thot, ashtë prej qësaj besës të cilën dhe thot, do të mi adhonë Allahot atina e kosh mi falë. Pra të syje pra, namazi ashtë një senë i cili e dalon muslimanin prej jo muslimanit. Namazi është ajo e cila e dalon ata që ka i ka frikë Allahot edhe atina që ka nuk i ka frikë Allahot. Për këtë qështje pra, të parën pikë të cilën dhe thot, duhet muslimani me ditën, është ki hadithi forti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për të cilën për thot, femen të reka ha fekat kafer, qaj i cili e len namazin, dhe thot, i ka bo mos besim ujna Allahut, Allahut dhe gjelal në rujt për tina. Për këtë qështje pra, ki hadithi madh i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në përshumë qitape komentohet në loj komente, pa jo me pa këta të thot qka komentohet, dhe thot logaritet gjuna qaj i ma, dhe thot qaj i cili namazin nuk e fal, po me besu si namaz e beson, dhe thot logaritet prej gjuna qarve të mëj, edhe prej gjunaheve më të mëja, qka mune dhe thot besimtari me boje, qka ashtë, ashtë mos falja e namazit. Dhe thot mos falja e namazit është hala ma gjuna i madhë se sa mos me agjinu Ramazanit. Mos falja e namazit është gjuna hala ma i madhë se sa mos me dhonë zeqatin. Mos falja e namazit është hala gjuna ma i madhë se sa mos me shku në haqë. Mos falja e namazit është gjuna ma i madhë se sa kamata. Mos falja e namazit është gjuna ma i madhë se sa zinaja. Mos falja e namazit është gjuna hala ma i madhë se pimja e alkoholit. Mos falja e namazit dhe thot hemen e se është barabar me sehirbazin, inshallah Allahu dhe gjelal në rrur prej mos farzve të namazin. O vlezen, dhe thot namazin nuk ka hajgare. Namazin dhe thot është një pun për të cilën, për thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin të cilën po e transmeton Ebu Hurejra prej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ebu Hurejra thamë që është njëni prej shokët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili shumë i ka bën devam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili një ditë për ditëve ashtë anku për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka thonë nuk po mujmë i majtë men keq që ato shka pi folë, e i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, heke pra këtë gjubën tonë shka i ki, e ka hekën, e ashtë ullë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mbi gjubën e tina, edhe masi që ka ullë mbi gjubën e tina, ashtë që ka thonë veshë që taj, e ka veshë kush Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot e ka vesh që të gjube shka hunç, pejgamber e ka vesh Ebu Bek, ki Ebu Hurejra radiallahu anhu. Thot pasi që e kom veshën, nuk ka pasën dhe thot fjallë, të cilën e ka folën pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, e që nuk e ku majtë menë une. Ashtë një onë i pishove pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, që mas shumë ti banë një rivajet hadithe për pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Mas shumë ti. Dhe thot kër i qenë librat e hadithit, nuk ka libër e hadithit që ka nuk përmenet emri tina. Qka thot thot ki? Thot e këm dëgju pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem duke thon, inna awwalu ma yuhasabu bihi l'abdu jowm el kiameti es sala. Seni i par qka ka më morë në pytje, seni i par qka ka më morë në pytje,
robi kur del për para Allahut ul Gjelal është namazin. Dhe thot për senin e parë, kur dash për para Allahut, çka kanë me të morë pytje, çka i ke pas punët me namazin, çka thot pasni? Fe in vëgjedet tamme, ketebet tamme. Thot nëse e ka të plot namazin, thot ju regjistrohet i plot. Dhe thot nëse e ka namazin e plot, ju regjistrohet i plot. Wa in kana in qadasa min hashej, kale unduru hel te gjidu lehu min të tavu. Po thot nëse ashtë i mangët, atëherë Allahu kam i thonë me la që pak shini, ki robi jem, a ka dhe një namaz që ka falen tepër. Dhe thot ka falen na file namaz, ka falen dhe thot sunet, ka falen dhe një taravi, ka falen dhe një namaz duhajës, ka falen dhe thot dhe një namaz që shme thonë në pëtën tepër, dhe një namaz të natës, atëherë dhe thot që do namazë që ka i ka tepër, ja plëtsojnë që ato namazë të cilat nuk i ka plëtsu e ki, që i ka pas obligim me i plëtsu. Masën që ka thot, juk mi lehu ma dhia min fëridatin min të tovë, e ju plëtsohët thot prej na fileve që ato farzë të cilat ajt nuk i ka plëtsu. Thumë sairu l'a'mali të gjri ala hasbi dhalik, e masën e ketë punë qera të cilat i ka, kanë me shkuen basë namazi që shikaki besimtar. Me fjalë tjera, njeri ju prej momentit kur hinë bëllyk, se na, dhe se me kalium, shka thamë, e pasmi për obligim, më mësuf mitë e tonë namaz, pisa për 7 vjetë. Kur t'i bojnë 10 vjetë, me konë që nuk ngojnë, kemi drejtë kabak edhe me shpëlla. E kur të bojnë më 15 vjetë, mua, a i mua veqë e kam surajnë. Prej momentit kur hinë bëllyk, e tek të erë t'i samostadhona e manetin, e kemi për obligim namazit me i nejtë hasë. E bësh disa njerës që atëherë do tëtë kur në fund të jetës, në udhë billa Allahi ja qënda një smundje, e kur ja qënda do tëtë atë smundjen, vjen shqitani e i banë vezvese, e thotë sënë për maj ujin e e len namazin. Po harroj e e len namazin. Po sënë për maj abdesin e e len namazin. Këto do tëtë janë smujet shqitanit, qka dojnë robin e vetë në fund me dalashit për paramandinë sa Allahu dhe gjelë. Pra ta syrë pro njerë ju tek të erti sa e ka menën top, pa marë parasysh, a e man ujnë, a se man ujnë, a e man abdesin, a se man abdesin, a ka probleme, a s'ka probleme, dhe thot namazin dohet me falë. Nëse nuk mundet me falë me keti sharetet e veta, e falë dhe thot përsonçti, po nëse përsonçti jo, përsrati, veç kryesorja pa mos e falë namazin, dhe thot nuk ka kun një qëfar arsyje nëse menën e ka, dhe thot nëse ashtë me menë. Përshka? Se seni i parë që ka kam u logaritën kur dalin për paramadnije sa Allahu dhe gjelar është namazin prej momentet kur hinan bilim. Për ata sfje pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kam su umetin e vetë me falen na file, me falë sunet, se ndoshta da një kush e harron da një vakt i dhamë mas punës ose mas problemeve ose qka e falë, po nuk i ka falë me ketë një shana qka duhet me falen, ka harru me mora abdesja, e ka falë pa abdesja varsisht se çfarë probleme të thotë ka pas. E atëherë do thotë nëse ki namaz nuk i regjistrohet, me siguri e ka tani namaz sunet apo nafile, të cilën do thotë e ka falë komplet, e çat nafile Zoti ja kompenzon, ja bën farz, për çka vetëm me kurtalisën robin e vet prej kësaj llogari. Disa prej dietarëve islam, duke i analizuar fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që kanë thonë? Kanë thonë për një namaz që ka nuk e falë në dunjo, 70 vjetë ki më gjekë në zjarëmin e gjehenemit. Edhe njerë për e thamë, dhe thotë disa prej djetarve islam, duke i analizu fjallët e Allahot, edhe fjallët e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, kanë thonë nëse një namaz që ka e ki farë në dunjo, nuk e falë, 70 vjetë ki më gjekën në zjarëmin e gjehenemit. E para mendojë, njeri ju dhe thot i cili duhet me tu 60 jetë si pas normave islame, se jetë ashtë mes 60 dhe 70 dhe sa farze i ka mi falen, e nëse nuk i ka falen sa vjetë për i bika mu gjekë në zjarë në gjehenemit, isha Allah Allah dhe gjelar në arun. Se na qka tham? Tham besën mes neve dhe Allahit ashtë e falë me namazin. Nëse e falë në namazin edhe e japë një zeqatim edhe agjinojnë në Ramazanin,
qatë besë kemi, Allah i narun për zjarë me gjehenimin. Por nëse këto punë nuk i mojna, qka? Atërë Zoti me dashë me na i falë, po me dashë me na denu, ka me na denu për shkak se na nuk jemi të kompletu. Për këtë qështje pra, njerëzit kërë kuptojnë mirë, këtë hadith, të cilën për e transmiton kësë sahabi i madhë, Ebu Hurejra radiallahu anhu pi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë mundohet që sa ma tepër dhe thot me falë kazaja, e sa ma tepër me falë na file, për me i plotësue vaktet të cilat dhe thot i kanë ikën, apo vaktet të cilat dhe thot nuk ka mujtë mi falë, apo si ka falën ta ma. E nusë Allahu dhe gjelal që me këto namazë me na qitë kompletum për para madhënisë Allahu dhe gjelal, e mos me na qitën me na kësa ndëshe se punën e partë të cilën dhe thot dhëtë me dhanë logari qëka ashtë falja e namazë. Për këta shqyë pra vëzën, ka narëna për disa hadithet të cilat nuk janë këta disës atë forta, po janë hadithet të cilat shkruhen na për librat e fikhut, po thot për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, innel abd idha kame fis salati, futihat lehu e buabul gjenne, thot njerju kur të ngritet me falë namaz, a unise me falë namaz, Allah i ti ti qelë dyrë të gjenetit, dhe thot me momentin që ka ti janis me thonë Allahu Ekber dhe hinë në namaz dyrë të gjenetit dhe thot ti të qenë wa kushifet lehu l'hijab bejnehu e bejne rabbihi, edhe Allahu dhe thot e hek perdet të cilat i ka mes veti edhe mes robit vet. Në një ditë spjegum për vlerën e agjërimit edhe thamë momentin kur muslimani ban iftar Allahu i ngrit perdet edhe i shërë robit e vet pa perde heq edhe livdohet me robit e vet qka? Për para me laqeve. E njëjta kjo, në këtë hadith, qka, kur njeri do të hinë në namaz, dhe thotë Allahu Ekber, në qatë moment, Allahu i hekë përdën mes tina, edhe mes robit vetë, edhe shiqon robin e vetë pa përdë hiqë. Teri kur, tek teri të sa muslimoni namazin e vetë, vend se me pasë shiqimin të veni ku du të me pasën, a janë njësë me këshirën gjatë, ose janë njësë me këshirën shmajtë, ose janë njësë me këshirën kubën nalë që ka kanë shkrujten, atëre dhe thëtë atë halë, Allah e hekë ma shqeqimin i pëtina. Amë përderi sa ti, shqeqimin i tanë e ki të veni i sejnës, edhe i koncentrum namaz, dhe thëtë Allah nuk e hekë shqeqimin prej teje, edhe Allah dhe thëtë ka në bikqyrën e tina. E lusë Allah në gjelalë me në pas në bikqyrën e tina, për shkak namazit të cilën dhe thëtë na e falmi, i cilë namaz, po na i qelë ka dyrt e gjenetit. O dhe zënë, po ashtu, në një hadith tjetër të cilën po e transmiton e Buhurejra pi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka po thot, thot salavatul khams, thot pesë namazet të cilat na i falmi sabahin ja, drekën dy, ikindijen tre, akshamin katër, jacien pesë, pesë namazet na çka i falmi, el gjumatu il el gjuma, edhe mes këtinve pin gjumo e në gjumo, kefaratun lima bejnehuma, që to janë thot falje mes këtinve që ka ndodhin. Që ka dhe me thonë? E falje drekën. Masi e falje drekën, u morën me punët e tua të njojës, edhe e bonën da një gabim. Zotin arrujt për gabimeve, të cilat i bojnë atit për dit panal heq, hap tazi, edhe mqef tazi, me dije, edhe pa dije, me qëllim, edhe pa qëllim. Se tani kush ban gabim me dije, dikush pa dije, dikush me qëllim, dikush pa qëllim, dikush hap tazi, dikush mqef tazi. Ama gabime dhe thot në stop i bojnë. Pse? Se qashtu janë bita ademi, të cilët harrojnë edhe bojnë gabime. Po namazet, pi namazin të rinë namaz, edhe pi në gjumohin të rinë gjumohin, që të gabime të cilat na i bojnë, po na i fshi ka Allahu dhu gjelal, përshka për hatërt namazit të cilat na i falin. Ki hadith, e Buhurejrës, dhe thot, e përshtat njëtin hadith të cilat e spjegum, dhe thot, ndesin e kalum, ja për nga të thot ati në njerit i cili e ka një lumë për para shpijës, edhe 5 herë ditë hinë edhe del, a i metë pa pas të tikti njerit të thot shka hinë lumë edhe del, nuk i metë. Po ashtë të thot edhe qaj shka falë namaze, dhe thot Allahu i afshin gabimet për hatër të namazeve të cilat i falë, edhe për hatër gjumave të thot të cilat i falë. Për këta sfije pra, namazi, namazi o vlezën, ashtë seni ma i dashur të Allahu dhul gjelal. Dhe thot prej punëve që ka Allahu dhul gjelal mas shumë ti e donë pi robit vet, ashtë punë e namazit. Transmetohet prej Ibni Mesudit radiallahu anhu,
Ibn Mes'udi radiallahu anhu, po ashtu dhe thot ashtë njoni pi sahabeve dalun në rivajetin e haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe njofjen e halalit edhe haramit. Dhe thot ashtë pi sahabeve qka e njef hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mirë, për dhe ashtë pi sahabeve qka e njef dhe thot halalin edhe haramin mirë. Ki ka shku të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe strikno me qëllim e ka vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë: Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu a'malin uhibbu ila Allah ta'ala. Sa shkova te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe e veta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se cilën punë Allahi e don më shumë ti. Ha? Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu e ka pas dert edhe ka shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe te vet pejgamberi se cilën punë Allahi e don më shumë ti. Qa tha, kal, es salatu ala waktiha, punën matë madhe, të cilë Allahu Dhul Gjelal e do pi robit vetë, cilë ashtë me falë namazin në vaktin e vetë. Dhe thot, me falë namazin në vaktin e vetë. Qka dhe me thona jo, me falë namazin në vaktin e vetë? Qëtu dhe thot, ka një komentim djetarve. Es salatu ala waktiha, edhe ka në për disa rivajeti tjera, es salatu fi awwali waqtiha. Do thot me fal namazin në vaktin e vet edhe me fal namazin në fillim të vaktit vet. Qysh? Do thot thojna për shembull ikin dia u thirr në 4:45. E tin 4:46 mas ezanit më një herë fal ikin dia. Kjo e ke fal do thot në vaktin e vet edhe në fillim të vaktit vet. Ama ki vakt me fal ikin dia tek tërë të sa mos tira akşam. Ama e vënove. E qëta e mo që kjo vënesa a peta falë në vaktin e vetë. Ama nuk a falë në fillim, pa a falë në fund. Sikur dhe me ke i bane ketë pun të dunjoj, se qëta e masi i kryta pun, hajde ta falë në namazin. E disa prej djetarëve islam këta nuk e beginisin. Thot ki, borgjin e ka la, ama se vapës ka morë. Dhe thot ki, qka e la vaktin me shku të këtër të në fund, borgjin e lajti, po se vapë nuk morë. Ama kish ka e falin parin vakt, ki e thot e lajti edhe borgjin, po edhe se vapin e mur shumë të mu, shumë të madhë. Pse për atë asfi se mas për i herë e fali vaktin, mas e ne i këshili pun qera krejt. Ndërsa ata të cilët këto hadithet për amere sallallahu aleyhi ve sellem i këshilin pak malet, thoi një jo, qaj i cili i nejnë gati namazin, nuk e letë do thot drekën mi ka përci me hin vakti i këndis, me falë në vaktin e drekën, kur do që e falë, ki e ka punu një vepër me cilën Allahu Dhul Gjelal është razi. Thojnë asa që shto që shpëthojnë këtë djetarët e dytë. Por sahar në banë për në vaki me hi sabaje, me në ka përci sabaje, me ardë dreka, me në ka përci dreka, me ardë kinia, me në ka përci kinia, e ma se e kërdvere gjumaja, hajte me se shkojnë asë sot gjumaja është, që e pimshelë ustahi dyqanin, e s'kina ku me shku, shkojnë ata falna. Edhe atëherë kur shkon, nuk shkon për Allah, po shkon që s'ka ku me shku, këptër. Zotin arujt. E saher na ka përcen dhe thot namazje nuk i kina dert hiq dhe thot për këtë punën e namazje që na ka përcej. Ndërsa tregohet për disa njerëzit devot shumë që njani të paska ka përcije njëherë namazje, po jo shumë. Po qka? Kur vjen gjami, gjemati të dalë për gjami sa i shesh që së në mërini gjematin, e kur i shesh të dalë gjematin ja boni. A ki po këtë njerë kërë shtonë njeri, kërë nëzirë një tjeqë për i barkit, a pëtën e i del një frime ma dhe shumë, e njoni e ngoj, që i dul që kjo, e keqë për i barkit, tha, a pindrojna që të frime në tane, me se vapin, të cilin të thotë, unë e këmë falë. Pse? Se e kuptoj se sa, dertë ma dhe paska pas ki njeri, që smujti me mërinë gjemati. Jo mësë me falë, po vetë që smujti me mërinë, në thotë, gjematin. Ashtu që dhe thot me falë namazin në vaktin e vetë parin ashtë pi veprave shka mas shumëti Allahu Dhul Gjelal e dërë. Mirë dhe thot Abdullah ibn Mes'udi e mësoj këta pi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo pun ju do ke letë se ki ishte devamli. A pëton njërë shka i neke strikt dhe thot namazit i përpikt e pi ju do këtë pak tha mirë. Po mas kësajna cila ashtë dhe me kështë këta përbajnë, po hala dhe një vazife qeter kalzoma,
tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam birrul walidein, me u sjell mirë me babën tanë dhe me nënën tanë. Dhe thot mas namazit mini herë prej punëve më të dashura te Allahu dhul xhelal, cilat janë? Është me u sjellën mirë me prindërit e tu. Sa që do të sjellin me prindërit e tu, ka dhe njëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas shumë me vlerë të madhe, sa që kanë hije në histori njerëz edhe janë llogarit prej sahabeve, edhe pse se kanë pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Është njëri i cili e ka emrin Uwais al-Qarani. Këto turqi të thonë Uwais al-Qarani. Aki e ka emrin bashkë Uwais al-Qarani. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ta: është një djalë i ri në Yemen. Ai ka morë vesh për mua. Edhe është bon musliman. Edhe ka qef shumë me ardhë me mpa mua. Ka qef shumë me ardhë me mpa mua, po e ka një non plak, e hizmetin që atë ja bo asaj nanës plak, nuk ka të mujt me lonën e për me ardhë me mpa. Se mësë më kone e nana vetë, a i kishtë me ardhën me mpa mua. Po thot, da njëherë këtë vere këtu, edhe me konë si dikush zatetet me juve, letë shkonë thot edhe letë lipi tina me bo dua, se për që ta qka a i ban dua, Allahi nuk ja këthen duajën të mas. Allahi nuk ja këthen duajën të mas. Ka thonë djetarët islam, pse Allahu që tina sahabijës nuk ja paska këti duajën të mas, për atë asyë se i paska bo respekt në nëz vete. E për respekt që i ka bo në nëz vete, Allahi ja paska pranue duajën. Vdek me Ameri al-Islam, e vjen pushtet e Bubekri, vdek e Bubekri, e vjen Omeri. Në kohën e Omerit, që ki Vejsel al-Qarani, dhe thot, vjen pje menit për me ardhë me vizitu vërën e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe kur vjen me një delegacion, ki nalët e devet, se gjaliriki, miruj devet, e i thonë me ka kini ardhë qështu e qështu, ka kini edhe filoni, thot, shkoni i thirë nga një atë filoni, kur vjen, Omer radiallahu anhu e dikton se ashtë taj filoni, i thot, do t'i dost, apo bandot, thot, dua për muhe, që Allahu dhul xhelal me mi falë gabimet dhe me mbo pi gjenetlive, thot përbajnë dua veç për ti, edhe më për që tërkanë më nuk bajnë. Edhe më, me atë moment hupët edhe thojnë, nuk dirë se ka ka shkume. Dhe thot, qash njerë i devotshëm shka konë, shka Allahu dhul xhelal ja ka pranu lutjen edhe duajnë, për shka të respektit prindve të cilët ja ka bo dhe thot ki sahabi i nderun. Pastaj shka për thot Ibni Mesudi, thot mas kësajna, dhe me kjo në namazin për fali, edhe respekt babës edhe nanës, po i bajnë, a ka da një vejë për tjetër të cilën Allah i shumë e dënë? Tha po, qka tha për Amin sallallahu alaihi wasallam, el gjihadu fi se bilillah, dhe thot me bon luft në rrugën e Allahu dhul xhelal. E lufta në rrugën e Allahu dhul xhelal është një sen i të mërshëm, edhe një sen i ranë, të cilën se cilisën e banë. Po edhe pse është do të thotë një sen Iran edhe i të mërshëm edhe së neban se cili, pas ka para luftës do vepra shka ma shumë pite shka Allah. Cilat ko kanë? Mi bo hizmet babës edhe nanës. Po pas ka një sen shka ko ka halo ma shumë se sa hizmeti i babës edhe nanës. Cilë ko ka? Allahit me Iran sejde. E Allahit me Iran sejde, vlezër. Edhe namazin me falin, vaktin e vetë, ko ka pipunve shka Allahu ma shumë ti, po edhe shka robin e vetë, edhe për shkak qësaj veprës, Allahu po i dha ka besë që tina njëri që mos me gjekë me zjarëme në gjehenimit. Për ata syje, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që ka thonë? Po ashtu prej Ebu Hurejrës, radiallahu anhu, ku bëhet rivajet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë, mas afër mi, e robi me Allahin, kur ashtë në sejdë. Në thotë, mas afër mi, robi me Allahin, kur ashtë, që atëherë kër ashtë në sejzde. Pra ta sfije pra, ka thonë që atëherë kër jeni në sejzde, bani dua pak ma shumë, se jeni ma afer Allahu dhul xhelal, e Allahu ja pranon lutin edhe ja pranon duat. O vlezëm, që të sejzde, të cilën na po e bojna me dvedhme, për të cilën sejzde ka folë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, me ka thonë ka marrë një vakë kër muslimant kanë me bojnë sejzde në qysh, si kur aj korbi, sikur ai korbi kur e vedh kokrën e grunit. Thonë qa shpecit ma dhe pas ka korbi kur e vedh kokrën e grunit, sa që mes të tung, mes të tinka po matë ka jo shpecija. Cek, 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 cek. E sot, ka disa prej haqëllarve, të cilët vetit i thot hoqë,
edhe e vënon shtopëricën. Unë e kam fal taravien për 11 minuta. Unë e kam fal për 10:54. Unë për 10. Ai çetri unë për 9:57 stotinka. Ai çetri so unë për 8. E mo kjo nuk ka namaz. Apo këta. Namaz nuk ka, po namaz çka është? Namaz është çaj çka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u falke ju ajshin kont. Ju ajshin kam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke fal e gruajs vete Aishës radhiyallahu anha i vike gjuna që shumë ponen kë jam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bujon kam e pitha ni her oj dashmi zotit a nuk ti ka fal ti Allah e gjunoheta dhe me ke pse po falë se ka shumë ti gjunohet i ki të falta çka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gruajs vete tha ja Aisha afala akunu abdan shakura a nuk meritoj une më konë një robë falenderus që e njëri i cili donë mi thonë falenderit Allahu nuk mund të mi thonë veç me laf po qatë falenderim do të me bo me qka me namaz që të namaz të cilën na e bojnë o dhezën i thojna falenderit Allahu për menën të cilën e ka donë dhe thotë namazin ashtë falenderim i menës tonë Ramazoni ashtë falenderim i shnetit tonë Na ka thonë Allah i shnet e mojna Ramazan Me qëtë Ramazan i thojna Allah i dozë dhe të falin derit shumë be Qka na ka thonë shnet Po na ka thonë men, falmi namaz i thojna O Zot, falin derit shka men na ka thonë Nuk na ka mo me lujtë dunjoja me neve Se e ki po diku shnet ka han, pin, sen Ni dunjo lujtë me ta Pse se s'ka men Edhe bojnë hajgara I thojnë gjatë, gjatë, në qmajnë, qmajnë Erë, erë, serë, serë Ama me ti nuk ban hajgara kërkush pëse se ka dhënë men Allahu dhul xhelal. E për çet mendesh ka thënë, çka duhet të bëj? Duhet të fal namaz me falënderu Allahu dhul xhelal. E Allahu dha parë. E çish me falënderu Allahu dhul xhelal, veç me thon falënderit o Zot çka më dhave këtë pasuni, jo, zeqat më dha. E çaj çka jep zeqatin, e ka falënderu Allahu dhul xhelal. Falënderimi i mallit është zeqat. Ndërsa haxhi, falënderim i menës, falënderim i trupit, falënderim i mallit, i cili i kompleton këto të trija. Edhe shka e falderon Allahum atina i kosh mi fal Pra ta si e për ovdhez Këto të mira edhe këto një mete Të cilat Allahu dhu gjelal Na i ka dhon Duhet falenderit mi thonë Allahu dhu gjelal Deshit Allahu me najrujt Ama qaj i cili nuk din mi thonë falenderit Ka me jetu një jetë të ranë shumë Ka me jetu një jetë të ranë Pra ta si e për thotë Allahu dhu gjelal Wa men a arada an dhikri Fa inne lehu me ishet e ndanka ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها فكذلك اليوم تنسى thot qaj njëri i cili e largon dhikrin Allah e largon përmendin Allah e largon namazin thot do ta jeton një jet të ranë dunjo po le që do ta jeton një jet të ranë dunjo thot kur të rinjallët për para Allah dhu gjelal ka më rinjall qarë E kam i thonë o Zot, për çka më ringjallë mund qarë, a në dunjo kisha sy, kam i thonë Allahu qka, thot na ti patë ndonë ti sytë në dunjo, e ti e harrove për mendë më tonë, e qashtu qysh na ki harru ti neve në dunjo, na ty sot për të harrojnë. Në qatë moment kur ki me pasë ma shumë ti për Allahun dhul gjelal nevoj, që për me ta qenë rrugën për në gjenet apo për në gjenem, atëra Allahu ti të harronë pëse se ti e ki harrun këtë dunjo. Ama qaj shka nuk e ka harru Allahum dë njo Allahum nuk e harran për dalin për para madhënjës tina E lusë Allahum dë gjelal Që me nabon për jatinve shka e falenderojnë Allahum në sabaj në aksham Me nabon për jatinve shka e falen namazin për enda Se qaj cili e falen namazin për enda E ka besë me Allahum dë gjelal E ka jetën e mirë në dunjo dhe në ahiret E lusë Allahum dë gjelal me nëjë falë gabimet Që ati ku na ikin namazet tona Edhe që ati ku smujna mi falë namazet tona Taman bashkështë të qyshelip madhënjë e tina E lusë Allahum dhu gjelal me nabo për atinve Qka e falenderojnë Allahum dhu gjelal Dhe me nabo për i robëve tina sinqer Për i robëve me cilët Allahum dhu gjelal është razi E jo për atinve të cilët i ka largue Për i rrugës e vetë E asë për atinve të cilët janë hupën Në këtë dunjo E kulu kovli hadha Wa astaghfirullahi li wa lakum Wa akhiru dawana En ilhamdulillahi rabbil alemin